Zoti Ministër thatë këtu që situata jashtë është përmirësuar, krimi është vënë prapa ekurave, e çat them unë, disa citate e poezira, që edhe në për librat që ju keni qeftë Ismail Kadares nuk i lexon këto, dhe vetëm kohët e fundit nuk di çfarë mund të thuash, kur në qytetin tëmë të vra me snajper një shtetas dhe nuk dihet autori dhe akoma se keni zbuluar, kur të lidh një grua atje në Mallakastër me letar vrasje barbare, kur të grabit këtu në mes të Tiranës, grabitje të komune Parisit, kur u rrëmbye personi në mes të ditës dhe mbas 10 ditësh zbuluat autorët, imagjino çfarë shteti jemi dhe nuk dini ku janë kockat e këtij personi, kur t'i idhe tritol gjyqtarit në Vlorë, tritol një tjetri ish basmedullisit e shtëpisë tij në Shkodër, tritole dy shefave të policisë së burgjeve të Peqinit e të Elbasanit, tritol një ish punonjës e policia në Durrës, grabitje në Durrës dhe pasaj vjedhje dhe pasaj plagosjet i zoti i shtëpisë, vrasje në Tropoj, pra nuk di çfarë mund të thuash me këtë situatë kaq të mirë. Thot, krimet e pazbuluara, ndërkohë që të gjitha konferencat edhe mediat ka thënë rastin e Vlorës 22 të humbur, nuk dihet se ku janë, 12 prej tyre janë të zhdukur, nuk dihet as adresas, as ndje, vrasje makabre në qendër të Lushnjës, ai i avionit Mishkonj që ra në Divjak, trafikanti që çoi drogë lirë dhe bën gërdin atje, vrasje në rrugët e Peqinit e të Elbasanit, vrasje në Elbasan, krime në Shkodër dhe kudo, dhe ky po na tregon ne me fjalë situatën e mirë të rendit në Shqipëri. Ky po na tregon se s'po i nxjerrin këta të burgosurit, se të çanga në gjumë shteti kur i burgosuri kërkon leje për të vajtur afër gjyqtarit me leje banimi, kur i burgosi kërkon vlerësim e punës të shkëlqyera në administratë e burgjeve, kur policia e shtetit nuk di ka gjë për gjyqtarin, kur shërbimi informativ që bashkëpunon me komitetin kombëtar të këtij të famshëm që drejtohet nga ky nuk di ka informacion, sepse do dalë kanë basi viti 2 vjetësh këta të burgosur e të gjithë me radhë. Pra, këta i ben hi syve. Tani unë i bera dhe pyetjen, i thash ç'është ligji i depolizimit, dy oficer ka dalë në përgjime që bëjnë fushat elektorale, as i përgjigje. Emiljano Nuhu ka kërkuar azil politik në Zvicër, apo ku ka kërkuar, dhe akuzoi djalin e deputetit, më pas lipi deputetit vrau plagosi prokurorin Ndoj, vrau shoferin e tij, plagosi tjetrin, e hodhi makinën në kanal, me fjalë, çfarë bëjnë këta? E shumë krime tjera, po tjetri Zagani, çfarë nuk ka thënë për lidhjet e drogës të drejtorëve të policisë dhe ish ministrit të brendshëm, u dënua me shërbim prove, kërkon të vejnë në Amerikë tani, sepse është i zhgënjur nga Rama dhe i pakënaqur di shumë gjëra, sepse se mbolli ai Shqipërinë me drogë, po e mbolli me dieni të kryetarit kapçat kapësh. Ministri Brendshëm, se mos e ngatroj prap me rendin, dhe kjo është realiteti, apo oficeri tjetër i Kuksit, Shkëlqim Pepkola, i cili kërkoi azil politik në Zvicër, kam video përgjimi, thot, video, thot, në laborator droge, me shkronja arabe, të Afganistanit, me lidhje në Afganistan, më kurcënua bashortja Ika, apo oficeri tjetër i Fierit, Doromeo, se si e ka mbi emrin, me fjalë edhe i në Hollandë, me dosje shumë të mëdhaja. Pra, ku i ke oficerat e policisë, ku i ke këto zbulimit e krimeve, 3 grabitje spektakolare në Rinas, miliona euro, për çfarë përdoren këto, pse si ke kapur lekët, ku janë lekët, kapni autori vetëm se u vrati, se e vran bandat, se në përplasjen e policisë, kjo nuk dihet akoma, ku janë këto lekë, ku janë këto ngjarje kaq të rënda të pazbuluara, ku e ke vrasjen e Santos, do thuash ti që ti tani erdhe ministër, në mes të Tiranës, e shumë vrasje makabre të tjera, bëni tani veprime, ndërkohë që tallen avokatët e këtyre personave të kërkuar, thonë që ne i kemi të tëra të dokumentuara, kapni makina tani, nëse do na kapni edhe rrobat e shtrenjta të këtyre bosëve, kush janë ta bosët e krimit, a nuk i favorizuat ju, a nuk i dhat ju pushtet, a nuk i rikeni dhënë ju tendrat, a nuk e mbrojnë ata bashkëpunim me ju, a nuk bëjnë fushat ata për ju. Pa kush janë këta të fortë që pas kanë bërë hotele luksoze dhe na bëkan vrasje, grabitje të gjitha me radhë? Pa a e kuptoni që po e shturni rinin shqiptare, po shturni shoqërinë shqiptare, droga në për shkolla, emisione investigative të stopit dhe të tjerë të kanë nxjerr, po shesin trupin nëna tona, femrat shqiptare i kanë nxjerrë emisionet, sepse s'kan të ushqehen, sepse është pasiguria, është krimi se po të ketë rend dhe siguri, t'jeni të bindur ju që do të ketë zhvillim, do të ketë mirëqenie, do të ketë investime, do të lulëzoj ekonomia, por nuk ka siguri. Prandaj do kaloni edhe një ligj tjetër që ta do zgjasni afatin e tuajve, se ngeli Shqipëria me Siriane, në Afganistan, Irani, gjithë me radhë, po ikin shqiptarët. Mos u tallni me këta njerëz, por ky është një realitet. Ku e ke policinë kriminale ti? E dini që truri i policisë është policia kriminale, e ke mbushur policinë kriminale me sekretar, me shofera, me zjarr fiksa, me diplomat blera. A e dini ju, i keni parë ju dosjet e pezullimit të autorit i kanë zënë myk, jo që si zë, nuk i nxë kasaforta, por nuk i nxë as zyra e tyre, krime të pazbuluara. A e dini ju çfarë ndodh nëpër fshatra, vjedhje baktish që për atë jetojnë, vjedhje banesash, ju thoni ujku, çakalli bën gërdin. A dini që në filozofi sasia përbën cilësin, pra keni krime të mëdha, më na tregoni rezultatet, këtu se kam qenë vetë, drejtues policie, disa nuk i regjistronin, po na tregoni shifra ku silikon e kooperativave, kaq u zbuluan, kaq u mbollën, kaq u korrën. A e mbollët ju, e keni katandisur policinë e shtetit në propagandën e një police bjonde me syza gjysmë metra të errëta, turp, e keni lënë policinë pa mbështetje, se unë jam me policinë e shtetit, nuk jam me drejtuesit politik të policisë, po jam me policët me 400.000 e 500.000 që kalojnë në vetingun, i keni lënë për turp e faqezez, i arritur rrogat që kohën e PD-s, s'keni rritur rroga më, të gjitha rrogat nuk i keni rritur për shkak të një kësaj krize të madhe, i arritur çmimet, i arrit energjia, i arritur nafta, i arritur uji, i arritur edhe kafja, të gjithë janë rritur. Edhe ta mësuesit me 400.000 lekë rrok, ku ta kenë mendin? Ta kenë mendin te hallet e familjes apo ta kenë mendin te edukimi i nxënësve, sepse e keni katandisur. Po të ketë rend dhe siguri ka çdo gjë. Po të ketë rend dhe siguri ka zhvillim, po ka një pasiguri totale. Ku i keni ju këta gjyqtarë? Se si vini para drejtësisë, unë di shumë mirë që ka gjyqtarë të korruptuar. Ligjit e dekriminalizimit 600 zyrtarë janë tuaj që janë kapur. Po ju keni të drejtë të thoni situata e qetë në Shqipëri, sepse vetë jeni mirë, vetë jeni mbushur, nuk doni t'ja dini, nuk e kam drejt për drejt me emrin tuaj, por e kam me pjesën më të madhe, ka dhe deputet ndeshëm, kryetarët e bashkive, e të gjitha me radhë, prandaj zbeni vetingun politik, pa e katandisur këtë vend. Çfarë nuk thonë, ju akuzoni, unë thash tani gazi lotësjellës, si mund ta përdorësh ti ndaj nënës, ndaj fëmijës, ndaj gruas, për protestën e pronave, si mund ta përdorësh ti te bregu i lumit apo te Astiri, mirë këtu. Tani më thua, nuk kemi marrë ne bomba dhe granata në Kosova, pasaj thua, kam marrë dhe i kam quar. Imagjino tani çfarë mashtrusësh ordiner edhe aktorësh ordiner jeni bërë ju të gjithë. Po ti nuk e faj, se ti nuk e ushtron dot pozicionin e ministrit brendshëm. Këtu ministër brendshëm, krye prokuror, krye polic, krye bashkak, është vetëm një njerëz që është bërë mjekra një pash, si Ali Pasha Tepelena dikur. Edhe tallet me këta njerëz, edhe flet aty, na derdhet edhe 100 vjetori atje, bën humor, që të dëgjonin ambasador dhe me radhë. Na del ky Soreka, ç'është ky? Na del atje po ndjekin parat sot. Po ndjekin parat na pan sot me fjalë, sepse aty ku ka parat s'ka krim. Aty ku ka qefe pislik s'ka krim. Pra kështu po bëjnë këta. Edhe e lan këtë vend të zhytur në mjerim. Ku e keni pra policinë kriminale? Ku e keni parandalimin? Ku e keni informacionin? Kush është? Ju jeni bërë si zjarr fiksja. Ju vini vendin e ngjarjes, pasi është shuar, pasi është djegur, çdo gjë ka ngelur hiri. Ju vini autori në drejtin të paditur. Ku ka më shteti e kap lepri me qerre? Ku ka të fortë me shtetin? Unë s'jam i fortë me shtetin. Kush që nga i fortë me shtetin? Jeni ju që i lini këta të fortë. Jeni ju që ani e pini me këta të fortë. Jeni ju që bashkëpunoni për të fituar zgjedhjet me këta të fortë. Jeni ju që keni këtë sistem të korruptuar politik se nuk doni sistemin siç duhet. Kjo më është e vërteta. Dhe populli shqiptar po vuan, po lëngon, po mbahen me lekët e emigrantëve, të vëllezërve, motrave, të gjitha me radhë. Nuk kanë siguri kur vinë. Dhe tregojnë për rradha këtu, na erdhi një uaj, tha zyrtar i lartë, ndenjë aty tha i mbyllur që ta dëgjonte ambasadori amerikane, ta dëgjonte ai Soreka që qeshte, i thoshte ambasadorës shoku se ai është po i kapur na KÇK-ja i Bashkimit Evropian. Ne besojmë te ambasadoria amerikane të jetë e drejtë siç ka dalë, dhe të thojë realitetin siç është, dhe të bëj pamundurën për Shqipërinë. Ku e keni ju mos spakun? Si e futi në rresh spakun, mor. E fut në rresh me policën. Po populli e po e dëgjonte 2-3 muaj do vi spaku, do arrestoj kryeministra, do arrestoj ministra, deputet, kryebashkiak, zyrtar të lartë, se ky është misioni këtyre. Si e keni katandisur spakun kështu, mor? Për 15 ditë aplikuan për vend e bosh, nuk pati asnjë aplikant. Nuk duan të vënë. Te ofoleja, polisë thjesht ka aplikantë sa duesh, duan të vënë, se këta tani e mbytën, ta po i çojnë dosje spakut që mos merret me këta. Ç'është ky spak, ç'është kjo reformë drejtësie? Më vjen keq për Bashkimin Evropian, më vjen keq për Shtetet Bashkuara që kanë investuar. I kapën të gjitha me Inspektorat të Lartë të Drejtësisë, me KED, me KLP, KLG çka kanë, të gjitha më i morën. Të gjithë kalon vetin që i duan qefin. Unë i thash kë ti, në ata drejtuesit tu në vetin. Kë kemor që si ka mundësi mor bashortja e një drejtuesi policie të kalojë në vetin drejtorin e përgjithshëm apo drejtorët e tjerë, që janë dhe pa shtëpi. Po i hani ju të rinj Janë ju të rinë që këta janë pa shtëpi, janë ju të rinë që këta drejtues të lartë ngelen pa shtëpi. Kush janë këto? Po të jenë ata pa shtëpi e pa pasuri, ky vend zhvillohet. Pa këta vetëm shpifin, vetëm gënjejnë, ndërkohë që krimi është rrugëve, ndërkohë që oficerët e ndershëm ikin, e lanë. A e dini ju brezin i policisë? Brezi i parë që kemi mbaruar në 93-96. Kemi qenë 75 student djem, brezi i parë në Akademinë e Rendit, dhe 25 vajza, e disa kanë ngelur, në gardë edhe polici, vetëm 8 veta dhe 2 femra. Ka nikur të gjithë jashtë shtetit, nuk bëhet ky vend ton. Prandaj thotë edhe Konica, lindin a Zoti Shqipëria, po vdes nga politika. Prandaj ky popull ka nevojë për zgjim, por nuk ka besim te politika, edhe te politika jashtë. Ka nevojë për një zgjim total. Ministri mbase do të punoj, por nuk e lën të punoj. Edhe disa ministra mbase duan, por nuk e lën. Ministrat e ndershëm të Partisë Socialiste nuk flasin. Nuk vjen as për intervista. Vjen zvendës ministra që s'marrin vesh nga policia dhe vjen aty flasin nëpër media sikur e njohin, kurse zyrtarët e lartë policisë që njohin policin për KÇK-n e për të tjerat nuk flasin. Ç'është kjo KÇK më qesharake, kur ligji antimafi Subeti. Po në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka qenë një nismë ti, një ligj Rico, po ata oficerët e policisë, FBI e të gjitha me radhë e ndiqnin krimin apasapi, që në gjenezë, edhe për disa vite pasaj pasi e provonin, ja sekuestronin dhe ja japnin e administron dhe vetë nga shteti. Kurse tu çfarë ndodh? Shoh, kur ju i dini që janë 250, janë më shumë, janë 5000. Kur ju i dini pse nuk e vini shiritin të gjithëve në një ditë, po dy sot, dy nesër dhe tallen avokatët. Për ça? Po kush janë ata që pastrojnë parat? Po ju dilni te kotrat e liçenit. Dilni këtu afër, dilni, shikoni çfarë le ndërtimi. Ço çan ndërtime gjigant janë bërë. Po pse s'vini para drejtësisë juve? Ata që vran 51 veta, tërmeti vrastar. Ata të Thumanës. Po si futet në burg ju ish se drejtoni policinë e shtetit, ish kryetar komunash të Kaçarit të fare këto opozitës. Ndërkohë që kryetari i bashkisë tu ndërtoi 2-3 shkolla dhe u rënuan në kohën e tij. Kryetari i bashkisë Durrës më keq, ai i Krujës më keq dhe ndërkohë që i lejoi të futet në banesa. Pra kjo është, ju e toni, ju fusni opozitarët, fusni të varfërt, i mushët burgjet plot, ndërkohë që bosët e krimit janë bashkë me ju. Krimi është një me shtetin. Kjo është e vërteta. Unë këtë interpelancë e bëj për qytetar nuk ka nevojë të lexoj unë. Po i desh ato 6 pikat i them prapun. Ti them për mend, mos e vrit mendjen fare, me ti jesh më se i sigurt, po që për lexuar të lexoj edhe 5 libra këtu. Po unë ashtu ti u thua shqiptarëve siç është realiteti. Edhe nëse harrojnë një gjë e din shqiptarët, e prekin ata. E din ata se çfarë po bëjnë bosët e krimit, e si po i marrin tendrat, si po bëjnë emrimet. Kjo është e vërteta. Bëni aktrim, shoh, flisni çfarë doni këtu.